Opozita ka vënë në akuzë qeverinë se po rëndon qytetarët duke rritur çmimet në dy element bazë, energjinë dhe naftën. Fillimisht ishte Zana Guxholli, drejtuese e Departamentit për Energjinë dhe Burimet Natyrore në PD, e cila tha se qeveria do të rrisë çmimin e energjisë me rreth 4.6 lek për kilovatorë, pra rreth 22% më shumë. Ky çmim i ri i qeverisë do të prek 75% të popullsisë, pjesën më të varfër dhe të pamundur. Edi Rama, për shumë javë, lanë e rësirë, jo vetëm mijëra familje të pamundura për të paguar energjinë, por edhe projektin e ti për rritjen e çmimit të energjisë. Më në fund, e vërteta u bë me zë. Rritja e çmimit të energjisë u shpall. Fill pasaj Dorian Teliti, këshilltar i grupit parlamentar të PD-s për financat, akuzoi dyshen Rama Meta se ka rritur me 40% çmimin e naftës. Interesat financiare të dyshes Rama Meta sundojnë sot tregun në vend. Dhe kjo është e vetmja arsye pse nafta në të gjithë botën është 40% më lirë, kurse në Shqipëri vazhdon të jetë njësoj e shtrenjtë. Akuzave u përgjigj nga Selia Roz, deputetja socialiste Blerina Gjulameti, e cila rrëzoi të dyja pretendimet e opozitës. Pretendon rritjen e çmimit të energjisë prej 22%. Ndërkohë që dje qeveria e Shqipërisë e tha me zë e me figurë që nuk kërkon as më shumë as më pak se sa mesatarizimin e çmimit të energjisë. Por problemin me shifrat nuk i shpëton as Lulzim Basha, që dje i gënjeu shqiptarët se çmimi i naftës në Europë është ulur me 40% e në Shqipëri. Të dalet na tregoj zoti Basha një vend të vetëm në Europë që ka një ulje të çmimit me 40%. E vërteta është se në Itali, në Greqi, në Francë, edhe në Maqedoni, në Europë në përgjithësi, çmimi i naftës është ulur 3 muaj të fundit 4 deri në 5%, eksaktësisht sa është ulur dhe në Shqipëri.